Përshëndetje, mirëmëngjes, gjithë teleshikuesve, mirë se vini në transmetim drejt për drejt në ekranin e Report Televizion. Nisim pjesën e sotme, emisioni Shtypi ditës dhe ju. Së pari do të jemi me tyre sort gazetave për sot, ditën e njëjtë 5 prill 2018. Nisim me shqiptarja.com. Kemi në ekran kurritullin në këtë të përditshme, me atë do të jemi së pari pra me zhvillimin më të rëndësishëm. Ministria e Arsimit këtë vit rrogat e mësuesve rriten 5%. Sa do të rriten pagat sipas kategorive dhe sa pritet të bëhen gjatë 3 viteve të ardhshme në fashën 11. Vim këto momente me pjesën e sipërme. 12 protestues të Kukësit mbeten në qeli, 11 lirohen, opozita mësyn gjykatën. Tirana në shtet rrethim, rrethohet gjykata me 1000 polic. Letra e kryekomisarit të Kukësit të gjykohen në Tiranë, nuk kemi kushte, mund të provokohet destabilizim dhe goditje tek institucionet. PD-LSI gati bllokimin e 4 nyjeve rrugore në vend gjatë ditës sotme. Policia deklaron, nuk kemi njoftim, nuk i lejojmë në faqet 2 dhe 3. Kryeministri i Kosovës, Haradinaj, pro taksës në rrugën e Kombit. Ndodh në të gjithë botën keqardhje për skenat, por më shumë komunikim. Ish prokurori i përgjithshëm zyrtarisht në nënhetim me sa para kaloi në kufi Adriatik Llalla që si deklaroi. Memoriali i Pelenës, autoriteti i dosjeve dhe Tërmet Peçi do të bëhet Gentiana Sula, projekti përfshihet në programin qeverisës 2017-2021. Dhe së fundmi tregtimi i lëndëve narkotike, burimi kryesor i parave të pista në Shqipëri gjeni në faqen 14. Kjo ishte faqja e parë e gazetës shqiptarja.com në numrin e sotëm. Në pas këtë të përditshme, zhvendosemi tek Panorama. Në dimit e gazeta Panorama me numrin e ditës së njëjtës, parë do të shohim ky artikullin si në çdo të përditshme. Lista zyrtare e ATP-s pra Agjencisë së Trajtimit Pronave, vendimet e 97-ës, 4 muaj afat për pronarët. Agjencia e Pronave publikon 1462 emrat e pronarëve me vendimet e 97-ës, 4 muaj afat për plotësimin e dosjeve ose ulet përfitimi, detajet nga faqja 17 në faqen 20. 4 rrugët që do të bllokohen sot nga opozita, policia do përballeni me ligjin. Në Burg, 11 protestues, Ahmetaj uli e tarifës dhe përjashtime. Në foto, disa nga të arrestuarit dje në gjykatën e Tiranës. Kalojmë tek pjesë e poshtë me gazetës Panorama. Meta mbështet artistët që kundërshtojnë shembjen e teatrit, aktori arrogancë poshtëruese nga qeveria. Presidenti të ruajnë vlerat e trashëgimisë historike. Vasjan Lami, kemi gati planin e ri. I gjeni faqet 6 dhe 7 në foto presidenti Meta dje gjatë takimit me artistët. Prokuria e Durrësit, hetim i ri për Llallën, nuk deklaroi parat në kufi. Memorial International School of Tirana në programin e Bashkimit Evropian në faqen 13. Skandali në Lezhë, përfitoi tokë me dokumente false, dorëzohet futbollisti, në foto është Renato Malota. Intervista ish drejtoresh e arkivit, pse kampi i Pelenës është Auschwitz-i shqiptar, lexoni në faqen 16. Në foto është Nevila Nika. Kalojmë tek opinionet e ditës sotme. Nga Agron Gjekmarka i keni mundësi të lexoni sot jam me Bashën. Protesta e Kukësit ka zgjuar një vetëdije qytetare e cila duke je fjetur ose në gjumë të thellë qeverie ka shkëputur lidhjet me realitetin, qysh pas fitores qershorit vijon në faqen 15 i plot opinioni nga Agron Gjekmarkaj. Gens Burimi shkruan kush është i dhunshëm, populli apo shteti, dhe nga Frano Kulli, dhomat e tregtisë si para dhomat të kryeministrit. Përfunduam edhe me gazetën Panorama, ishte gjithçka e pasqyruar në faqen e parë. Do të zhvendosemi me njëherë të radhës nga gazeta Panorama, do të shohim gazetën Mapo. Dhe këtu do jemi së pari me kryertikullin, me zhvillimin më të rëndësishëm e kemi edhe në ekran. Vendimi për Kukësin, 1000 polic për 23 arrestuar. Çfarë ndodhi brenda dhe jashtë gjykatës? Vendimi për 23 arrestuarit e protestës së rrugës së Kombit në Kukës mes përplasjeve të deputetëve të opozitës dhe protestave të familjarëve. Çfarë ndodhi në rrethimin me 1000 polic të gjykatës për 6 orë? Si u pritën vendimet dhe çfarë u deklarua në sallën me dyert të mbyllura? Dëshmitë të arrestuarve dhe familjarëve të tyre, detajet në faqen 3.
Ku mbaron Gjirokastër e panjohur problematika studimin na e bëjnë anglezët në faqet 12-13. Kampit e Pelenës e Eugen Merlika na përdorën si kavje për të parë se sa qëndronte organizmi njerëzor. Ish banori kampit të Pelenës dhe burgut të Spaçit, Eugen Merlika, sjell dëshminë e vuajtjeve në kampin famkeq duke i përgjigjur debatit që shkaktoi deklarata e historianit Plum Xhufi në faqen 2. Vetingu gjyqtarja kushtetueses në KPK Vitore Tusha me pasuri të justifikuar. Vitore Tusha është e parë që pranon të dalë para Komisionit Pavarur të Kualifikimit në faqen 8. Mosbindja civile zbardhet plani i opozitës, ja rrugët që bllokohen sot. Basha, opozita do të jetë në krah të qytetarëve që do të protestojnë ndaj u thëras të gjithëve së bashku të jemi masivisht për të treguar se populli nuk nënshtrohet dhe drejta do të triumfojnë në faqen 4. Suplement Mapa Sport, flamurtari gjen fitoren pas 2 muajve në poshtë Skënderbeun në Kup. Tirana letër policisë, duam zgjidhjen e çështjes tifozëve, i merrni nga faqja 9 në faqen 11. Kalojmë pjesën e poshtme të gazetës Mapo. Rruga e Kombit Ahmetaj negociata me koncesionarin për lehtësimin e banorëve. Autoriteti kontraktor së bashku me koncesionarin sipas kontratës kanë më shumë se 1 muaj që diskutojnë për qasjen sociale që do të bëjnë për banorët e Kuksit, Hasit dhe Tropojës. Augustin Paloga i shkruan të gjithë e arrestuan Gjuriçin, askush nuk i arrestoi Turqit. Nga Valentina Romel, çfarë ndryshimi do të sjellë Ballkani Perëndimor në Bashkimin Evropian. Editoriali Ditës nga Rivisi Lazaj, kjo e Ramës nuk është diktaturë, është amatorizëm, të plotë lexonin faqen 7 në brendësitë gazetës Mapo, me cilën ne përfunduam. Nga Mapo kalojmë tek tema. Kemi gazetën tema në ekran, në foto është përplasje djeshme deputetëve të Partisë Demokratike me policinë, shohim edhe shkrimin që shoqëron. Deputetët e PD-s përleshen me policinë, kërkojnë drejtësi popullore në faqet 4 dhe 5. Tarifimi rrugës së Kombit, mungesa e kuptueshme ose e pakuptueshme opozitës në Komisionin e Ekonomisë Braçe përplaset me Ahmetajn të sqaronit qytetarët. Konsulenca e Bashkimit Evropian, qeveria shqiptare mbledh taksa për qarkullimin më shumë se nevoja për mirëmbajtjen e rrugëve, por gjyqtarja Vitore Tusha pret dritën një shilet vetingut dhe një profil se kush është gjyqtarja që la në burg Fatos Nanon e gjerin faqet 6 dhe 7. Jedhemi sy pjesës së sipër me te gazeta tema. Monika kërkon dënimin e Ramës, 3 deputetë të LSI refuzojnë të firmosin. Antena brenda familjes grigje qetëson mund spahon pas zgjakosjes në gjykat. Me sa para kaloi në kufia drejt Klalla që nuk i deklaroi. Nga Mirobazë që nënci lexoni Italia me viktimat e Kalimashit. E gjithë vëmendja tek 23 arrestuarit për protestën në Kalimash u përpoq të merrej me faktin se ata janë njerëz të këputur dhe të pashpresë. Gjitha raportet nga brenda gjyqit dhe përshkrimet që donin të preknin publikun kishin të bënin me faktin se dikush kishte 4 fëmijë, dikush 6, dikush nuk kishte buk, vjon në faqen 8 i plot. Nertil Jole shkruan rruga e Kombit si ekonomi, moral dhe politik. Nga Antela Resuli keni mundësi të lexoni kusuret e kujt po paguan populli. Dhe nga Mira Kazhani, ti nuk je kuksian, Lul Basha. Përfunduam edhe me gazetën tema. Pam gjitha zhvillimet e pasqyruara në numrin e ditës sotme, sa i përket ditës së njëjtë 5 prill 2018. Kalojmë te gazeta Shekulli. Gazeta Shekulli është e radhës, kemi në ekran këtë të përditshme. Rruga burgosen 11 protestues, seanca shtetërrethim në Tiranë për gjyqin e 23 fakirëve nga Kuksi. Përplasje të ashprat policisë me qytetarët dhe deputetët, numri të ndëshkuarve 70. Gjyqtarja bashkëshorte e shefit të policisë nuk ndryshon kërkesën e akuzës dhe largohet me policë. Raporti Bashkimi Evropian, qeveria mbledh shumë taksa për qarkullimin, por i harxhon. PD do të bllokojmë rrugët, policia do të përgjigjeni, Basha zbulon pikat që do të bllokohen sot nga opozita, policia e shtetit reagon ashpër në mesnat në faqet 10-11. Rrëfimi Lefter Rexhmati i arrestuari më kapën barbarisht në orën 3 të natës në faqen 6.
Trafik droge me lavatrice nga Shqipëria në Itali. Prokuria Lecës jep detajet e reja mbi grupin e trafikut që shpërndanin drogë me makina larse shqiptarët furnizonin trafikantët në Itali. Padje gjykata vendos pro pacientes që nuk mori trajtim shëndetësor nga qendra spitalore universitare Nën Tereza. Vijojmë me pjesën e sipërme. Fjerë masakrimi Kreshnik Beqirajt vëllai në kërkim të kokës së zhdukur. Kontrolli gjyqtarja Vitore Tusha sot vendimi nga Vetingu, gjyqtarja e gjykatës kushtetuese përballë trupit gjykues të KPK-s, profili gjyqtares që la në burg Fatos Nanon. Arben Derhemi, teatri kombëtar s'do shembet sepse pa të nuk shkojmë dot në Europë në faqet 18-19. Ishte gjithçka edhe në gazetën Shekulli. Kalojmë tek e radhës, si edhe mirësy, edhe faqes parë në gazetën Dita. Kemi në ekran kryertikullin e gazetës Dita, do të shohim edhe shkrimin që shoqëron. Lufta absurde dhe kalorësit e saj. Çfarë fshihet pas skenarit të opozitës për mosbindje civile dhe a e ka seriozisht PD protestën? Protesta e sotme justifikohet me 5 euro të rrugës së Kombit, por në thelb fsheh frikën e reformës në drejtësi. Apo kërkon opozita të njëjtin skenar si një vit më parë, tani me një përmas tjetër dhe me aktor të hapur. Çfarë pritet të ndodhë sot në rrugët e Shqipërisë? Akset që do të bllokohen dhe masat e policisë. Detaje dhe analiza nga faqja 2 deri në faqen 9. Apeli Arben Duka, letër për opozitën, në emër të kujt populli flisni. A i dini pasojat e mosbindjes civile, populli mban shënim çdo ditë, madje edhe drejtësia vonon, por saron. Në brëndësi keni mundësi lexoni Enver Hoxha, shqiptari më i kërkuar në Google, keni edhe renditje në brëndësi. Natyra pa jetën egër është si dita pa diell, sot është dita e zogjve. Kalojmë në pjesën e sipërme. Deputetët e Partisë Demokratike thyejnë dyert e gjykatës. Gjyqtarja e Kukësit Alma Ahmeti, pas 5 orësh seance mes tensionit dhe protestave, jep masat e sigurisë për 23 të dyshuarit arrestuar të shtunën. Rruga e Kombit, a do përgjysmohet tarifa e rrugës, variantet që po diskutohen. Ministria e Arsimit, Sporteve dhe Rinisë, kurrikulat, formimi i mësuesve të rinj, si do të ndryshojnë programet i gjeni në brëndësi. Kjo ishte faqe parë dhe nga gazetën Dita. Nga gazeta Dita do të zhvendosemi te koha jon. Kemi gazetën Koha Jon në ekran. Plaga e Kukësit plasi dje në Ballsh. Dje kishte burg në Tiranë dhe nisje protestës së naftëtarëve. Sot bllokohen rrugët, kurse biznesi i vogël dhe i mesëm mbyll dyqanet për 2 orë. Detajet në faqen 3. Gjyqtarja e Kuksianëve Alma Ahmeti në masa sigurie kryeministrore. Në foto gjyqtarja Alma Ahmeti dje pas dhënies së masës për mbajtje në burg të 11 qytetarëve nga Kuksi. Tirana në shtetërrethim 1000 policë dhe forca speciale blindojnë gjykatën, shoqërohet edhe me një foto. Mbedhemi te koha jon. Kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi tani fjalën e ka populli. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha Ramën do e rrëzojmë. Opinion nga Frok Çupi, sa po nisi thirrja, na shpëto Amerikë. Sot protesta e opozitës, policia e shtetit kush bllokon rrugët do përgjigjet ligjërisht. Kreu i shtetit, presidenti Meta, çdo vendim për rrugën e Kombit duhet të jetë i studiuar dhe i konsultuar. Këto ishin zhvillimet edhe në gazetën Koha Jon në numrin ditës së enjte për datën 5 prill. Kalojmë nga Koha Jon tek Telegraf, do të shohim edhe këtë të përditshme me gjitha zhvillimet e pasqyruara në faqen e parë. Kemi së pari zhvillimin më të rëndësishëm, bllokimi i rrugëve, fillim i mosbindjes civile. Sot në orën 10 opozita e bashkuar do të paralizojë 4 nyjet kryesore që lidhin Tiranën me pjesë të tjera të vendit. Policia e shtetit paralajmëron se nuk do të lejojë protestën, reagon edhe konferenca i peshkvnore mbështesin protestat paqësore. Tirana 10 orë në shtetërrethim, çfarë ndodhi në gjykatë për plasjet me deputetët, prangosje protestuesve dhe gjyqtarja në konflikt interesi. Negociatat për pagesën Kosova kundër taksës së lartë për rrugën e Kombit të reagojnë Meta, Haradinaj, Limaj dhe Kurti. Sqaron Fadil Kepi,
përfitimi pagesës së papunësisë, pensioni plot, ripunësimi, nënat me shumë fëmijë dhe kurset profesionale. Historiku i Skënderbegasve ndër vite, si e përjetuan ushtarakët vetvrasjen e Mehmet Shehut, analizat dhe ndryshimet. Vizita e Enverit në shkollën Skënderbej në 10 korrik 1983 në ditën e 40 vjetorit të shtabit dhe parada ushtarake. Betejat e grupeve të interesit, nafttarët e Ballshit pushtojnë rafinerin duan pagat, biznesi vogël, taksat e reja ulim qepenat për 2 orë dhe artistët gati për reagim, transparencë për teatrin. Mbetemi tek Telegraf. Studimet në universitetet amerikane. Ambasada e SBA mirëpret aplikimet për programet dhe burset e studimit për 36 degë të ndryshme, programet, diplomat, kualifikimi, financat, procedurat dhe kostzgjatja i ja kush përjashtohet. Suplementi mjekësor, ushqimi që ul sheqerin, tensionin dhe kolesteroli, menopauza, si mund të largoni dhimbjet e gjoksit, tromboze thellë venoze, rreziqet dhe parandalimi. Shohim 2 rubrikat fundit. Mozaik dhe aktualitet, terr dhe frikë për impjantin që do të djeg mbetjet në vëri. Firakët po na mbin një monster në oborret e shtëpive. Profesor Lush Susajt, kërcënuar nga ignoranca politike, Antoneta Dhima, sfidat e grave dhe vështirësitë e kohës. Eredi Jupi futbollit pastrohet nga ky brez, trukohen ndeshje, flamurtari ngjallet në Korçë, Kuksi ndëshkohet në Laç. Bernard Zodaj shkruan NATO një sistem i përbashkët sigurie. Dhe nga David Phillips, ekspert amerikan i politikës së jashtme, Kosova nuk mund të marrë urdhra nga Turqia. Përfundojmë edhe gazetën Telegraf. Lëm pas edhe këtë të përditshme, pasi e pa me detaje, do të kalojmë te gazeta Sot. Kemë në ekran gazetën Sot. Zbardhet strategjia e mazhorancës, hetim lidhjeve të Ilir Metës me Klement Balilin, hapen kontratet e ish-ministrave të LSI-s me të shumë kërkuarin. LSI në kolaps, kryemadi kërkon përjashtimin e Ramës nga parlamenti, por ish-ministrat i dalin kundër, thellohen përçarjet në partinë e Metës. Thirrjet e PD LSI shqetësojnë Brukselin, Knut Fleckenstein, vizit blitz në Tiranë, presion Bashës e kryemadit dhe për skenarët e mosbindjes civile. Zbardhet letra e Enver Hoxhës për Mao Zedong më 1971, kritika Pekinit për afrimin me SBA, ja si kundërshtoi vizitën e Nixon. Komentet e analizat e ditës nga Bardhyl Bejko, keni mundësi të lexoni. Pushtimi i gjykatave, demokracia në veprime e Lulzim Bashës. Besi Bekteshi shkruan arroganca, prepotenca ose kapadajllëku 2018. Ilirian Demiri, kjo klasë politike që di vetëm të na poshtëroj. Mbetemi te gazeta Sot edhe me disa zhvillime të tjera. Rama nis reformën e qeverit, deputetët ultimatum ministrave të shkarkojnë militantët e LSI-s Ahmetaj në raportim para grupit parlamentar. PD LSI nisin sot mosbindjen civile, ja rrugët që do të bllokohen, Basha kryemadhi kërcënojnë qeverinë. Vitore Tusha kalon testin për pasurinë dhe pastërtinë e figurës, merret në pyetje nga ONM mbi aftësitë, 5 denoncime ndaj saj nga qytetarët. Lufta ndaj korrupsionit, verifikim integriteti për gjithë kandidatët për punësim në administratën publike dhe trupin diplomatik. Fadil Kraja, drama shqipe dhe autorët pa mbështetje, Ministria e Kulturës të na mbledh dhe të dëgjoj problemet. Kjo ishte edhe gazeta Sot për numrin e ditës së njëjtë. Do të lëm pas edhe këtë të përditshme, do të zhvendosemi si çdo ditë pas gazetës Sot te gazeta Ballkan. Kemi gazetën Ballkan në këtë moment në ekran. Justifikimi pasurive, deklarimi të ardhurave deri në fund të prillit, njoftimi i tatimeve të ardhurat mbi 2 milion lek, personat që detyron ligji, kush përjashtohet. Kryebashkiaku Velia i zgjedhje administratorit pallatit ka reduktuar problemet e banorëve. Instituti i Sigurimeve, pensionet, procedura e re për marrjen e vërtetimeve për kontributet e sigurimeve shoqërore. Strehimi 2 fazat e aplikimit për kredi të buta. Në Burg, 11 protestues, gjykata jep vendimin për 23 të arrestuarit e rrugës së Kombit. Reagimet, Rama nuk merre me opozitën, Basha në protest me qytetarët.
Konsulenca e Bashkimit Evropian, qeveria shqiptare mbledh taksa për qarkullimin më shumë se nevoja për mirëmbajtjen e rrugëve. Klubi Ballkanit pëllumb kulla poshtë votimet, sidomos ato që humbim. Legalizimet afatet e reja për pallatet pa hipotekë, si të merrni tapin. Gratë suljote këto heroina shqiptare me fund tragjik. Shkrimi i vitit 1885 në gazetën franceze. Nikola pagat e mësuesve rriten me 5%. Ylli Polovina, Skënderbeu, Zef Plumi, Spiro Vllahu dhe vend burgimi masiv i Ballshit. Këshilla mjekësore si zhvilloi diabeti tip 2 te gratë dhe shtohet trigliceritet në gjak. Opinionet e ditës nga Kasëm Seferi mund të lexoni zoti kryeministër, atë pëlqen thënia dia flet, mençuria dëgjon. Nga Fatos Çoçoli, taks apo tarif. Nga Gent Kaprata, protesta s'duhet të ndalet. Ishte gjithçka dhe në gazetën Ballkan. Përmendojmë edhe me këtë të përditshme, do të shohim shkurtimisht edhe gazetën e radhës, është gazeta Super Shëndeti, është e përjavshme, do të shohim numrin e ditës së njëjte me disa zhvillime të pasqyruara në faqen e parë. Koliti sëmundje që vetë kurohet me vajin e kumbullës me boronicë. Pse shumë prej smurëve që vojnë nga koliti nënshtrohen një terapie për një kohë gjatë me ilaçe dhe dietë të rept, por pa pasur në një përmirësim të dukshëm, ndaj zgjidhja drejtohet drejt kurave vajore me bim. Gjëndra tiroide flet mjeku, tiroidia me mungesë jodi, 11 ushqime që rrisin prodhimin dhe kura e vezës. Mbetemi tek gazeta Super Shëndeti, kur një diabetiku ne kemi mundur t'ja heqim ilaçet nga doktor Dëshamir Gjergji. Dëllinj për reumatizëm, si të bëni banjat kuruese me ujë dëllinje që ju çlodh nga reumatizma. Dhe së fundmi, lista e plot 20 ushqimet më të mira për mëlçi të shëndetshme. Ishin disa nga zhvillimet që keni mundësi të gjeni te gazeta Super Shëndeti, është një gazetë e përjavshme. Ne do ndalemi së fundmi tek gazeta Panorama Sport. Do të marrim shkurtimisht edhe zhvillimet sportive të ditës së sotme, pra nëpërmjet gazetës Panorama Sport. Do jemi së pari me kryertikullin në këtë të përditshme, e kemi në ekran. Flamurtari prek finale, në Skënderbeu bie në Korç. Kupa e Shqipërisë, vlonjatët japin fund krizës, vendos goli Danilo Alves. Tronditen sërish korçarët, Jashanica është dënuar 2 vite për doping. Detajet i gjeni në faqet 2 dhe 3. Zhgënjimi barazim në derbi Gattuso, Interi meritoi fitoren, e lexoni nga faqja 8 deri në faqen 20. Mbetemi në të tjera zhvillimet gazetës Panorama Sport. Veriorët Laçi Kuksi, polemika për një barazim. Kupa e Shqipërisë djen luajtur Laçi Kuksi 0-0 dhe Skënderbeu Flamurtari 0-1. Tirana, klubi kërkon paqe, letër policisë për ultrasit. Mbetemi tek Panorama Sport, vllaznia kaos për Malotën, zbardhen për baskenat. Kamza Račić sherr me zgurën, ndreu i pezullon, detajet në faqen 7. Do të shohim edhe zhvillimet nga sporti europian për ndeshjet e Champions League-s. Roma i bën dhurata Barçës, Liverpooli shkërmoq Cityn. Edhe një zhvillim të fundit në pjesën e poshtme tek Panorama Sport. Partizani zhduket Luciano Moggi. Drejtori ka humbur kontaktet prej 50 ditësh, në mes kontrata 20.000 euro në muaj, detajet në faqen 7. Ishte gjithçka e pasqyruar në faqen e parë të gazetës Panorama Sport dhe kjo ishte gjithë pasqyruar e shtypit për ditën e sotme. Ne jemi këto momente sërish së bashku, pasi ju kam njohur me titullar të gazetave për ditën sot, me shkoa dhe momenti që të nisim komunikimin telefonatat. Numri i telefonit është me njërin në ekran. Diskutojmë zhvillimet e ditëve të fundit. Ka një vash zhvillimesh në fakt, njësoj që nga dita e shtunë, por pyetja drejt për drejt që u drejtoi gjatë ditës sotme është kjo. A është bllokimi i rrugëve mënyra e duhur për të protestuar? Sot nis mosbindja civile e opozitës, do të bllokojnë 4 nyje kryesore për qarkullim nga ora 10 deri në 13, në një farë mënyre do të paralizohet edhe qarkullimi, po ashtu mund të jepni komente për çfarë ndodhi ditën e djeshme në gjykatën e Tiranës, apo mund të diskutojmë edhe faktin se ka diskutime për përgjysmim
të tarifës për kalimin në rrugën e Kombit për gjithë banorët e rajonit të Kukësit mund të jetë 2.5 apo 2 euro. Për gjitha këto diskutojmë edhe me pyetjen e drejt për drejt, a është bllokimi i rrugëve mënyrë e duhur për të protestuar dhe a do të merrni edhe ju apo jo pjesë në këto protesta të opozitës? Përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjes Andi. Mirëmëngjes, të dëgjoj shumë mirë. Cili është opinioni juaj? Opinioni im është i tillë. Dje ne pam një proces gjyqësor ndaj protestuesve kuksian, i cili më kujton një film që në kohën e Zogut po bëheshin punimet në parlament dhe futet brenda ushtrie. Ne nuk mund t'i themi vetes një vend demokratik ku një proces gjyqësor bëhet me praninë e policisë. Unë jam jurist. Po. Dhe në gjithë legjislacionin shqiptar është përshkruar si një proces gjyqësor bëhet sipas vendimit të trupit gjykues ose të gjykatës të caktuar për të bërë procesin gjyqësor. Procesi gjyqësor i dieshëm nuk kishte një vendim të gjykatës që do të bëte masën, do të jepte masën e sigurisë për se dje ishte një gjyq për dhënien e masës së sigurisë për 23 persona. Të arrestuar për 20 persona. Dhe nuk ishte një vendim. Ja kuptoj. Me që jeni jurist, domethënë, të bëj edhe një dy pyetje dhe për të na sqaruar edhe tjera. Tani kjo çështja e mosbindjes civile, ju si e shikoni domethënë? Edhe deputet të mazhorancës thonë që është një thirrje antikushtetuese ose ky bllokim i rrugëve, në fakt që policia ka reaguar. Çfarë është ky nëse bllokohen këto segmente rrugore? Po, ne kemi dy palë në këtë mes. Është politika dhe masa popullore e irrituar. Në qoftë se këtu nuk do të hyte politika, nuk ka asnjë lloj sensi për të quajtur negativ bllokimin e rrugëve nga masa e irrituar e popullit. Por kur ndërhyn politika, do të thotë që ajo është e jashtëligjshme. Ndërsa që të shpjegoj procesin gjyqësor ditës sepse këtu më dhan mua. Okej, po patjetër, shkurtimisht, lutem, vetëm në kuptimin që do marrim tjera telefonate, po të dëgjoja tamam. Po patjetër dhe unë nuk do t'ju. Shumë shkurt. Për mendimin tim, dje është bërë një proces gjyqësor antiligjor. Antikushtetues. Cilat janë elementet që është i tillë, sipas jush? Elementi kryesor që e quaj unë antiligjor dhe antikushtetues është prania e policisë në sallën e gjyqit. Në sallë brenda apo policët jashtë? Në sallë edhe jashtë. Nuk mund të bëhet asnjë proces gjyqësor nën pushtetin e forcës. Domethënë policia ka treguar forcën dhe ka treguar përpara opinionit publik sepse sot drejtësia është e kapur nga shteti. Shiko, si jurist. Të lutem Andi. Okej. Në çdo proces gjyqësor ka policë, të cilët merren me sigurinë e ambientit dhe me sigurinë e objektit. Duke filluar që nga hyrja brenda në sallën e gjyqit, duke bërë kontrolle se mos njerëz futen ta. Okej, Ralinja do të pres telefonatën e radhës, ndërsa në gjithë diskutimi kur bëj edhe me një jurist, por do të pres telefonatën e tjera. Mirëmëngjes, përshëndes, mendimi juaj. Mirëmëngjesi. Pa, ul pak zërin e televizorit, lutem. Po, ke shumë të drejtë. Ule pak zërin e televizorit dhe komunikoj mirë. A është pra bllokimi i rrugëve mënyra e dur për të protestuar? Si mendoni? Jo, nuk ka e duhur për të protestuar. Unë jam një i moshu që po flas. Me vjen shumë keq që nuk jetë një politikan të djathtë të mendoj për popullin, po ata mendojnë për karriget e veta. Edi Rama edhe gjithë partit duhet të nxjerrin një ligj që ai që dëmton të dëmtoj, të paguaj ata që bën.
Sepse dikush ka hedh parën atje. Ai që ka prish ta paguaj. Me vjen shumë keq që shumë koksion kanë emigrant në Angli, në Gjermani, në gjithë Evropën, edhe kur një funa sot, thot jena shumë të varfën. Nuk është e vërtet. Nuk është fare e vërtet. Asë një postërsi e Lulzim Bashës, e Sali Berishës, që fshihet mas Lulzim Bashës, e tjere, e ndjerin Jo të pyes, do më thënë, këto tarifat si janë, do më thënë, mund flitet ose flitet që do përgjysmohet për banorët e rajonit Kukësit. Është letimi i përballueshëm 2 apo 2.5 euro? Në qëfë se përgjysmohet. Pse të vjen keq? I dihet ajo që është gjithë popullin. Po pse? Ata lëvizin... Ata lëvizin më shpesh. Gjithë ata të paguajnë tarifat. Ata lëvizin më shpesh. Jo, nuk është e vërtet. Po si se është e vërtet? Pa ata do shkojnë në shtëpi. Është një diçka që ata e bëjnë që do gjena të varfën, rruga e komit nuk e për t'i bot pasur. Ata i ban puna e tyre që t'jetë pasur. Ata janë vetëm oligark të Bashë e Sali Beris e të tjerëve të partijës demokratike që i bënë të përshështina. Me vjerë shumë keq që i bënë të punë. Dakor, të përshëndes për telefonatën, mendimin dhe opinioni juaj. Është, në fakt, ka shumë zhvillime, ndoshta gjitha nuk mund t'i përmëndim, mundohemi që të përmëndim e diskutojmë për sa më shumë rrytyre. Ka negociata që mund përgjysmohet tarifa për banorët e rajonit Kukësit. Mirëmëngjes, të dëgjoj, ule pak zërin e televizorit, lutem. Alo. Mirëmëngjes, po ule pak zërin e televizorit edhe komunikojmë në rrëmjet telefonit. Andi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, edhe nga ime, të dëgjoj mendimi juaj. Televizori juaj, pa dje që filmoj atë ngjarje në Kukës, meriton notë 10. E para, e dyta. A mi përgjigjesh drejt për drejt pyetjes, është bllokimi i rrugëve mënyra e dur për të protestuar? Ka shumë mënyra, mund tjetë edhe kjo një, por si mendon ju? Protestat e opozitës janë gjithmonë të rregullta, në qoftë se bëhen pa dhunë, siç u bën, por udhëheqja e Partisë Demokratike Saliu dhe Luli vetëm këtë kanë në plan të tyre gjatë jetës. Saliu kur është në pozit vret dhe kur është në opozit shkatëron dhe djeg popullin, vendin. Ajo taksa ishte si sebeb, sepse ajo është diskutuar edhe në kohën e Saliut dhe u bë lufta filloi që në kuvend. Aty Saliu dhe Luli e Mona filluan këtë ditë në hajte dhe ajo ishte drejtuar nga Partia Demokratike atje në Kukës. Në qoftë se nuk vati Saliu atje, vati Salilusha dhe horrat e tij që i drejtor ka 28 vjet pa ikur Sali Berisha nga ky vend nuk bëhet djale. Unë jam i moshuar dhe kam 50 vjet që votoj. Po edhe janë futur në burg në Saliu në vitin 1996 në horrat e tia. Dhe po të flasë nga Fjeri. Po. Fjeri është bërë Lule dhe Edi Rama dhe po bëhet e gjithë Shqipëria, po ai nuk do të qëndroj Edi Rama aty se do ta mbaj 20 vjet. Dhe atë motor pune Saliu dhe Lulit, Edi Rama do plaket e do dalë në pension aty në kryet Partisë Socialiste. Në pension kryet Partisë edhe të gjitha, okej. Po, pas ti do të marrë Lia e pas ti Gjashka, sepse Saliu është kriminal. është kriminali futur nga UTB-ja dhe po e merr me qafë të popull. Dhe Luli më shpaguar, ka paguar ushët për të bërë zotrin. Për të bërë reprezalje. Luli dhe Saliu janë të shqitur, nuk janë për Shqipërinë, por janë për të shqitur këtë vend. Dakor, atë pyes diçka për mos marr statusin dhe mos të lutem, atë pyes diçka. Atë pyes diçka. Atë pyes diçka. Jam i moshuar. O zotri. Jam i moshuar dhe flasë rradh. Atë pyes diçka. Të pyes diçka. Okej, nuk e di. Po pra më dëgjoj, të pyes diçka. Nesër pas nesër do të bëhet edhe kjo fier lushnje apo fier levan, çfarë është ajo?
me pagesë, ti çfarë do të bësh? Nëse të vendos dhe ty 5 euro në gjën. Do e paguash? Ore vlajda, nuk ka do të vi mirë, do e paguash. Mos paguhet rruga, edhe ai paguhet në kapitalizëm, këta që ka kapitalizëm mondial. Patjetër që paguaj, po shiko. Do paguaj. Shiko ku është diskutimi. Nuk vaj rrugë me të patjetër. Po diskutimi është për një tarifë. Diskutimi është për një tarifë më të ulët, po patjetër që është logjike të paguash. Jam dakord të ketë tarifa në kokës atje të bëhet me diskutimi është për një tarifë më të ulët. Me logjikshme. Edhe në Kukës, edhe në gjitha rrugë duke u përshtatur edhe ekonomisë qytetare. Mirë. Dhe Rama është qytetare, nuk është më... Dakor, falenderoj për telefonatën, do më thënë mund diskutojmë edhe me njërin për jush sa doni, por është problemi që ka telefonat e tjere të marrim sa më shumë mendime, do më thënë. Përshëndetje. Përshëndetje i dashur jambe. Mirë mëngjes, edhe njëra ime të lutem nëse mi përgjigjesh drejt për drejt pyetjes që kam në ekran. A është bllokimi i rrugëve mënyra e dur për të protestuar? Bllokimi i rrugës është vandalizëm. Për çdo lloj shteti, sepse shteti ka nevojat e veta për të lëvizur qytetarët. Edhe nuk kanë faj qytetarët për të vandal që dalën rrugët e janë të autorizuar nga e djatha shqiptare. Okej, atëre, po. E djatha shqiptare, po mikuim, ajo protesta në Kukës, ajo ka dy kahe. Do të më dëgjosh. Ka dy kahe, një për destabilizimin e vendit, një. Edhe dyta është për ish interesi i deputetëve, i ministrave, që kanë qenë edhe janë sot prapë pushtet, se gjitha ta kanë bizneset e mëdha, edhe kanë makinat 50 tonëshe, edhe u prishit interesi atyre. Nuk bëhat problem për një vetur, e për një kukën, e për një autobus. Pa ata janë kanë halët e vete, që u prishit interesi e vete. Pra ma janë balë protest, se nuk kanë për halët e popullët. Edhe du të adisht të gjatë i dashur jandi. Edhe të adisht gjithë shqiptarë. Se ata që kanë i vetur, edhe shkojnë Kukë, shkojnë Kosovë, ata kanë mundësime e paguaj 5 eurë. Sepse ne nuk jena në populli i varpër, nuk jena makinë, edhe në shkojnë me autobus. Ata në qëse nuk kanë mundësi të paguajnë 5 eurë, e të mirëmat rrugat të rruga, ata më shkojnë në autobus e mjetë e tjera. Po jeman, nuk do të thot gjë ajo, nuk do të thot gjë tani. Se makina është mjetë pune, kështu që nuk do të thot gjë. Jam qytetar i Shqipërisë. Jam zë për e gjë. Okej, shiko, a duhet kete një përgjysmim tarife për banorët e rajonit Kukësit, ose për ata që përdorin më shpesh, do më thënë, kjo po negocioj. Ishte zgjidhja shumë e dur, aboneja. Aboneja. Të gjithë ata, Kukësion, edhe pësi prekës shpesh, ata aboneja, jam shumë dakord. E kuptoj. Diçka të pyes, ku banonin, çfarë qyteti? Në çfarë qyteti banonin? Në çfarë qyteti banonin? Unë banoj në Tiranë. Në Tiranë? Po jam Pukjon. Je nga Puga, okej, knajsi. Ke ndërmend të lëvizësh të shkosh diku, domethënë sepse rrugët do të bllokohen, apo? Dje kam shkuar, edhe para një javë kam shkuar në Topoj. Edhe kam kaluar për një orë po plas protesta. Okej. Edhe ata që thonë ishte rasti, nuk ishte rasti. Se ata që kanë bërë bidonat e naftë benzinës, ata i kanë përgatit, e janë përgatitur nga opozita. Mirë, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën, jo më shumë pyeta, do më thënë që a kishe ndonjë urgjencë që do duhet të lëvizje dhe ndoshta do të kishte pamundur, do të shohim se çfarë do ndodhi, në fakt po ndoshta do të kishte pamundur edhe për shkak të protestës së opozitës. Shohim disa komente në rrjetet sociale, në Facebook, në lidhje me temën e ditës sotme, a është bllokimi i rrugëve mënyrë e dur për të protestuar? Në botë ndodh edhe kështu, në fakt, por do të marrim mendimin e qytetarëve se çfarë mendojnë në lidhje me këtë situatë. Adriatik Lumani shkruan, mirëmëngjes Sandi, thotë, jo, nuk mendoj se është e mirë kjo praktikë, se kjo sjell anarshi dhe populli ka provuar këtë në vitin e mbrapsht 97. Bobi Hysa shkruan, jo, po ju them një gjë Andi, dje në shpërndar lek në Elbasan, ka tek njerëzit për të shkuar në protest 20.000 lek për njeri.
Kështu e thot Bobi Hysa. Ola Bega shkruan jo, po të gjithë ata që veprojnë kundër janë të blerë me lekë që dëgjojnë bashën, duan shkatrojnë vendin, duan anarkistin vitin 97, është pak a shumë njëti mendim. Maliq Kullulli shkruan problem i krijohen me blokimin e rrugës njerëzve, a janë kundër atyre. Mirela Xheja shkruan jo, po ç'ti bësh banditëve. Gzim Hamiti lëre linjën të lirë për gjithë, mos i merr njerëzit nga shtëpia. Linja është e lirë për gjithë, telefononi edhe numrin e keni tapur, domethënë duhet e pak fat për të kapur linjën se ka shumë telefonata. Alma Beluli shkruan jo, s'pak e drejt, ka vende të tjera për protesta paqësore. Hyr Dervish Reçi, për pak minuta e për dialog derisa të bien ujdi me taksën. Qerçel Vlora shkruan jo, po ç'a të thuash për këta miran të opozitës tonë. Kjo është pyetja pra që mund komentoni dhe në Facebook, bëni pjesë emisionin, s'u lexoj me emër mbi emër të paktën si që jeni të regjistruar në Facebook, komentet tuaja. A është bllokimi i rrugëve mënyra e duhur për të protestuar, a do të merrni apo jo pjesë në këto protestat e ditës së sotme? Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe njëna ime, të dëgjoj shumë mirë. Që më thoni për temën e ditës apo edhe për zhvillimet e ditës së dieshme dhe ditët e fundit përgjithësi? Përgjithësi, nuk mendoj që duhet të bllokohet rruga. Pra, nuk është një mënyrë e dur bllokimi i rrugës, thoni ju. Po shkatrona, ka duhet shkatrohen me natën. Tjetër? Po bllokimi i rrugës nuk është mënyrë për mendimin tim. Po pra, ne duhet gjejmë mënyra më të tjera, ka mënyra plot të tjera që duhet bllokohet rruga. Jo, mendimin qytetar dua, kështu që mendimin tuaj dua. Mendimi im është që mos bllokohet rruga. Që të mos bllokohet rruga. Si ke parë këto zhvillimet Nuk është zgjidhje. E kuptoj. Si ke parë zhvillimet e dieshme, domethënë, edhe duhet të ketë rishikim të tarifës të paktën për banorët e rajonit Kukësit? Tani ajo është zonë e varfër, thonë këto zonë e varfër, unë se kam ide se unë jetoj në Tiranë, po puna është zonë e varfër, po pritet se do Tirana zonë e varfër nuk mund quhet, është se gjithë Tiranë jam këtu. Taksa duhet paguar. Është e përballueshme 5 euro apo duhet të ketë një rishikim? Po duhet të ketë rishikim të se ka dhe njerëz që mos kenë të paguajnë. Të do hyjë shteti vetë. Okej. Mirë, edhe ajo është në negociata. Skepse do të bllokosh rrugën tash, bollu shkatrua atje, shkatrua këtej, shkatrua ne tash, ne të shkatrojmë vetëm to. E qartë. Mirë, të falenderoj. Të falenderoj edhe të përshëndes për telefonatën, të uroj një ditë të mbarë, presim tjera telefonata, tjera mendime, vjoni telefononit, bëni pjesë e emisionit, ndaj mendimet së bashku për edhe se çfarë më ndodh që përjesë së shtunës me të gjitha zhvillimet. Përshëndetje. Mirëmëngjes, të lutem, ule pak zërin e televizorit. Po. Ule pak zërin e televizorit dhe komunikoj më mirë. Është mënyra e dur bllokimi i rrugëve për të protestuar? Zëto. Po. Son kam fol shpesh me ty. Unë pensionist jam, i smur jam. Të shkuara, të lutem, a ul pak zërin e televizorit, sepse nuk komunikojmë dot mirë. Po. Po, të dëgjoj, jepi. Po, kjo puna bllokimit rrugës, dalë aty flasin disa, mirë se flasin kanë mendimin e vet. Thonë në Greqi është me lek. Ka është me lek. Po. Po në Greqi kanë bllokuar edhe rrugë, gjithë me mjetet bujqësore që ka qiti tash për bujqësin. Edhe ja kanë fut flakën gjithë aty. Ja. Pse nuk përmeni këta që edhe në Greqi kallet, edhe në Greqi bllokohet rruga. Unë e thash që në botë, për shembull, edhe kjo është një mënyrë. Unë më them është e dura për Shqipërinë, realitetin shqiptar, edhe për gjithë ato që do ndodhin në ditët e sotme. Shqipëria këta e ka të mirë. Se e ka, për shembull, nuk është popull shqiptari. Nuk është popull, shqiptari është dele. Pastaj ju e thatë në fakt, në Greqi thatë i blokojnë bujqit blektorët me traktora me tjera. Po, edhe këtu popullin që u lera pëse dela e tjetëri. Tu e ka thirë, tu ka dhe partit politike. Shqiptarët nuk janë të folë politikisht, nuk janë të folë që që një i vetë. Shqiptarë nuk ka në Shqipëri. Pse? Pse ka dele. Edhe delet ku zhirullë. Po tani, nëse marrim një tuf, po e flasim me gjuhën e blektorisë, delet i ruan bariu. Ja, si ruan bariu, se bariu e ka dhe i shok me vete. Po kush? Ujku? Ja. Ti ujku është dhaj. Po kush? Edhe mrapa, dalin këtu dhe flasin, me më falë tash ashtu se nuk dëshë i gatë,
Dalë në zonë do japim bonë për rrethën e Kukësit. Po, do ketë një tarif tjetër, abonet, do shta e përgjysmore. Do të hajmë ne këtë rënë në radhës? Ju mendoni që është rënë, është gënjeshtër, nuk keni besim se do të përgjysmore tarifa? A ki pa të tërë fiskat që dalin televizorat të slajnë me folë dhe këta gazetarë tjerë. Shenë ata zënës ministre që janë aty vër. Unë e kam kartën e invalidit, jam i operum 10 herë, edhe ma kanë hekë, kam qenë spital, ma kanë hekë nëjmen ekonomike, thot të këna hekë nëse, ashtu, ju mund të ako me ligjë. Ose kam fmi në shkollë, kemi atë vërdetimin ne që kemi ashtu dhe shko me retnim së ekonomike, po ne kemi vërdetimin e invalidi e ka bashu. Ne kuptoj. E mra pa të paguja dhe 5 herë onë. E kemi pagu taksën majko, pëse se ka bo, dhe tja ka bo, kjo ka bo aj. Mra pa shpia, mi është se është bo këtë autostrada, pa diçka është bo. Okej. Mirë në të falenderoj. Kemi pagu taksën majko, s'di sa vjetë, kuj ka shu pare taj? Ka bo aty në rubik, a ki po, halash dhe e hap ma jo. Mirë, ajo është e përfunduar dhe është një rrugë që ka kushtuar mbi 1 miliard euro, do në thënë, së shmë... ka kushtu, po është bo, kuj ka morë 1 miliard, edhe s'ka bo sërë për 5 vjetë. Është edhe kjo për shifrat e për gjitha, në fakt, nuk po i futëm një asaj pjesë. Nuk po i futëm një asaj pjesë, se janë institucione, KLSH, e tjere që ndoshtë e kam lështuar. Dema sa ta janë rrena, janë pëllavra, kuj merë gjithë paret, e shkon të u bo darka, dreka mësuzve, e të u bo zhona atje, dhe në aty pa në televizor, po thuj të ma si s'ka shqiptar, ka vetëm dele. Shëshur se jo qeni fortë në rullë. Mirë, të kuptova, të falenderoj për telefonatën, të marrim një tjetër ndim dhe opinion, vjoni telefononi dhe të komentoni në rrjetet sociale. Jo, s'ke fajtë, shumë mirë, faleminderit. Të report të dhe në Facebook, të falenderoj dhe unë për telefonatën. Përshëndetje, urdhëroni. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, të gjë shumë mirë, po të lutem edhe një thirrje për ju dhe për gjithë tjerët, uleni zërin e televizorit, domethënë komunikojmë shumë mirë vetëm nëpërmjet telefonit. Unë e kam ullë fare televizorin. Shumë mirë ka bërë. Mendimi juaj? Lidhje me pyetjen, në ekran, unë nuk jam fare për bllokim rrugësh. Nuk je për bllokim rrugësh. Nuk do zgjidhni gjë Partia Demokratike, vetëm do të dëmtojë vetëm Partia Demokratike LSI me këtë qendrim. Kjo protest që nuk bëhet për 5 hera, për 3 hera. Do të habite në botë kur thonë se për 3 hera, për 5 hera, për 2 hera, do të bjerë qeveria. Ku ka qeveri në botë, ku të suat për i rrugë kombi për 2 hera, për 3 hera. Kjo bëhet ka propavi politike, ku prapa kësaj qëndron Sali Berisha, qëndron Ilir Meta, qëndron Basha, e tjere. Nuk është problemi 3 hera, 2 hera. Lidhe me Kuksin, unë jam i mendimi që çmimi i ullit për të gjithë, vetëm për Kuksit. Po për gjithë ullet shmimi që është i lartë. Të ullet. Për të të bëhet për shemë me koncesion nga Durrësi i Vlorë. Ai Durrësaku do të thotë unë Durrësi lëviz brenda Durrësit. Ai Lushës do të thotë unë lëviz brenda Lushës. Ai Vlorës kështu, ai tjetër më radhë. Po tërë, më mirë ulli gjithë, të përfitojnë gjithë nga ulja. Nuk bëhet ke punë me diferencime. Ata që të varfër kanë një problem. Ai varfër nuk ka makinë, nuk ka pse kalon me makinë, nuk ka pse pagues, ai është pa makinë. Po pse bëhet kjo rrugë? Kjo bëhet sepse opozita ka frikë nga betingu, ka frikë nga reforma në drejtësi, ka frikë, do që Shqipëria të futet në Bashkimin Evropian, sepse këto ditë pretendohet, shpresohet që do të hapin negociat për të Bashkimin Evropian. Është momenti që këto duhet të krijojnë destabilitet në mënyrë që Shqipëria të vujë gjithë herë të vujë, sepse këto e kanë shkatruar Shqipërinë. Të them diçka domethënë, duke të kuptuar mendimin, po bëj unë opozitën e mendimit tuaj për diskutim. A mendoni se domethënë me protesta e me këto thirrje që bën opozita është e vetmja mënyrë sepse kjo qeveri nuk ka lënë shteg tjetër domethënë? Unë kam vetë gjona vetëm se prish veten. Është ufull dhe fort që çon në vet thot populli. Unë do t'i rekomandoja Bashës së Berishës të ngrihet dhe herë çadrën. Po çadër këtë herë, jo ti, atje ke shenë që ku vrojë si vetë, po të ngrihet në Gërdes ku vrojë 26 vetë. Atje të ngrihen çadrën edhe me siguri do të jetë fitu. Okej. Kështu kjo mendimin, faleminderit. Falenderoj patjetër që mendimin tuaj dëgjojmë dhe respektojmë, presim një tjetër mendim. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti Andi. Përshëndetje edhe nga na ime, mirë se rikthesh në emision. Tani, ju jetoni edhe në Itali, kam shtymin keni parë dhe lloj protestash. Ne flasim dhe për realitetin shqiptar. A është bllokimi i rrugëve një mënyrë e durë për të protestuar?
Në gjë, zotë janë, për blokimin e rrugëve nuk është një gjatë drejt. Ja. Però edhe këtu në Itali ndodhin protestet sepse do bëhen një gjanë në mirësit poplit. Edhe këtu në Itali, kur bëhen grevat, digjen, rrifen policë, bëhen gjana. Però nuk është një gjanë re që në vetëm në Shqipëri. E kuptoj. Sepse janë duke zgjidhur të drejtën e tyre, ja. Sepse kanë drejt, 10 euro, shkumja ardhje, kanë të drejtë se populli shqiptar. Po që bani Edi Rama? Ju gjeti punë, ju bani në i gjanë, prodhimet ku shkojnë, gjanët ku shkojnë. Menoj era ti gjesh punë ati shqiptarit të mirë, që nuk ka lek në hangër. Më shikoj Italit, që shkruj njerëzit, në Angli kushtën ka që në Angli. Unë, në qofë se du me marrë ato stradër, e marrë, sepse kam lek mi pagu, që se nuk du marrë një rrugë tjetër. Pra, njerëzit bëjnë pyetje në Anglia, Italia, jam të në botë. Jam të korë, në të në botë një paguin taksat. Por në botë ka një punë, ka një rrugëzidhje, njerëzit janë pak më të pasur se shqiptarë, sepse këtu demokracia është 200 vjeqare, e Shqipëria është 30 vjeqare. E kuptoj. Shiko, diçka të pesë, domethënë, ne bashkë kemi diskutuar edhe për rishikim tarife. Po negociohet që banorët e rajonit Kukësit të kenë një lloj abone dhe mund të jetë 2 apo 2.5 euro për këta banorë. Është e përballueshme ose është një zgjidhje mirë sipas jush me gjitha këto reagime që kemi pasur gjatë kësaj jave? Po, është një zgjidhje mirë, më zotë Andi, però rruga Kombit nuk fillon prej Durrësit deri në Kukës. Rruga Kombit fillon Milot e del në Kukës. Jo, sepse Durrës Tiranë është bëhet autostrada, Durrës Shkodra bëhet quhet autostradë tjetër. Pra, ti sikur ke ndërtu binarin në Kukës, ndërto binarin Milot, kush hyn, pagun biletën hyrje e biletën dalje e janë zgjidhur me punë. Edhe unë për shembull marr biletën, hyj në autostradë. E marr biletën, dal pa njeri mënera, pa se sen paguj automatikam. Me kasë automatike. Automatike. Po, e kuptoj. Nuk mund që është me anë granade, unë me bu një këtë tarif, është dojsh të paguj popullit dojsh. Unë jam dakord me të gjira. Edhe për shembull djetë dëgjova në Tiranë. Pa, që është banë, një reprezalje në Tiranë, që 50.000 polit. Po, i të drevet fukare ishë ato, do bashin e gjatë tjetër. Mirë, ishte një vendimi policisë së shtetit, ndoshta duke parë se çfarë ndodhi në Kukës. Të thëmë një gjatë. Po, e fundit, lutem. Unë të ftoj ty, për shembull, nëse vjen Milano, të bëjmë një reportazh për të gjitha gjanat, e tregoj atij shteti shqiptar se si funksionon jashtë bote. Sepse ata nuk janë vetëm që rrinë në Shqipëri, shkojnë gjithë botë, shkojnë në Bruksele, shkojnë në Gjermani. E din ata, edhe qytetarët e din, sepse tashmë lëvizin gjithë, po pushtetarët po e din shumë mirë se si ndodh. Ja, ata që flasin në telefon, besoj se nuk di gjana nga jashtë shtetit se si funksionon. Jo gjithë kanë lëvizur, por kam një përshtypje që në pjesën madhe edhe qytetarëve kanë lëvizur. Për Europë, sepse u janë hapur. Na pasoj, mos u merre djathtë, majtë, shiko hallet tuaja. E kuptoj. E djathtë ka bërë vetet, e majta është të bërë vetet, e merri me hallet e tuja, hallet e popullit. Jo, shala kështu, jo lullun, mos më intereson politika, për mu, mish ma shumë bashkë, mos më intereson politika, se familjen time kam bregu, Një falenderoj dhe june, një ditë marë. Një ditë marë edhe unë të uroj, të falenderoj për telefonatën, na vjen mirë që ndjekin edhe për teja Adriatikut, edhe mbi të gjitha duon të japin mendimin e tyre në lidhje me atë se çfarë ndodh edhe në Shqipëri, pra nuk i humbasin në lidhje me Shqipërinë. Shumë disa komente në rrjetet sociale, ka një pjesë mirë tyre, do t'i lexoj edhe në këtë moment, në lidhje me temën e ditës sotme, pra sot njësë mosbindje civile, bllokohen në rrugët 4 nyje kryesore që lidhin gjitha zonat e Shqipërisë
me Tiranën dhe ju pyesim pra që a është bllokimi rrugëve mënyrë dur për të protestuar, ndodhe edhe kështu, ka edhe protestat tilla, ne flasim edhe për realitetin shqiptar, po ç'më ndon gjithsesi për ju, sepse edhe në botë ndodh edhe protestat të dhunshme. Nuk e di më pas në fakt se si vjohet me arrestimet apo me tjera, por edhe ndodhin. Adriatik Hoxha shkruan, po duhet si në çdo vend të botës tot, mos keni frikë o shqiptar, jo për lulin dhe monën, por për ato taksa që ja u kanë çuar litari në fyt. Sabah Kapneit shkruan, mirëmëngjes Sandi, thotë, mirëmëngjes nga ana ime. Protesta sido që tjetër është e lishme, patjetër që protestat janë të lishme, por se që është një hall që të paralizojnë drejtësinë, që se kanë hallen tek varfëria, mi gjeni një kohë ka thënë, mjerimi s'don mëshirë, por veç të drejtë. Tea Bardollari shkruan, të gjitha mënyrat janë të mundshme, po të mos provokohen nga policia, protestat marrë vëmendjen nga shteti, të mos rri pasiv. Liliana Torishta shkruan, jo as pak e drejtë, tarifa duhet paguar, por më e ulët dhe protestat i bëjnë paqësore dhe jo me djeg, prandaj për mendimin tim personal të vjet një tarif abone. Lazam Dragjoshi shkruan, jo, kjo është ide e anti-shtetit e kajshme e Sali Berishës, pra që protestat tjenë me blokimin e rrugëve. Duam destabilizimin e vendit, dështimin e reformave të nisura dhe zhytjen e vendit në kaos. Erdi Saraçi shkruan, Ande thot lutem lexoje, po pse po bëjnë kaq buj, po le ta vënë taksën, po ta heqin nga nafta dhe le të bëjnë gjithë autostradat se mund të quhen kështu me pagesë, se po tiqet taksa vjetore dhe me 2 lek nuk hahet se të qahet truri sa për protestën, në gjithë mënyrat e të protestuarit janë të drejta. Këto ishin disa komente, ka edhe tjera, pak më vonë do të rikthehemi sërish me telefonatat në këto momente. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, të dëgjoj, më duhet lexoj edhe komente në rrjetet sociale, sepse ata që s'na ndjekin na shkruajnë. Kështu që tash më dëgjoj mendimin tuaj. Cili është mendimi juaj? Mendimi jem se në Shqipërinë tonë të dashur, nuk zgjidhet me dialog, vetëm me paqe gjama që ka hallin dhe populli jonë. Pse? Se të gjithë që flasin në televizor, zoti Andi, flasin me interese politike, sipas bindjeve politike. Tani nuk e shiko të them diçka. Unë personalisht nuk e mendoj kështu, sepse unë nuk mund të jem në mendjen e gjithë secilit që telefonon. Okej, flasin e me bindjeve politike, disa flasin që nuk intereson politike dhe thonë mendimin e tyre, nuk mund ta bëj dot këtë ndarje. E mira është të mos flasin në bindjet politike, sepse ne po flasim që çfarë ndodh me Shqipërinë tonë, siç thatë ju. Me Shqipërinë tonë, zoti Andi, do të flasin gjithë njerëzit dhe realitetin ku jetojmë. Ashtu është e mira. Po pra, realitetin ku jetojmë. Pse? Se kombë shqiptar shquhet që edhe 500 vjet, para 500 vjeç edhe sot, nuk ka sulmuar asnjë vend që kemi kojshit. Shqipërinë tonë kanë sulmu nga anglez, nga austriak, nga grek, nga italian, nga serb, dhe ne nuk kemi mësu që të kërkojmë drejtat tona dhe të shkojmë në ato nivele ku është jetesa e fqive tanë dhe Evropës tonë. Unë kam këtë mendim, pse? Po su ngrit revolta kuksian, jam në kuks jetoj, se vinë të gjithë ato njerëz që flasin në telefon edhe shkruajnë në rrjetet sociale, vjen ta shohin këtë popull ku jeton. Mbi testën që ky populli i qarkut Kuksit dhe fshatëve të Kuksit jeton. Dikujt i duket e lehtë, peseu, dikujt i duket e rëndë. Dhe vija edhe të kaloj dhe të jetoj me një ndim sociale. Po. Të them diçka, me që jeni në Kuksi, akoma mirë që telefonin në Kuksi. Mund të jetë tarifa për ju të rajonit Kuksit, Hasit, Tropojës, 2.5 ose 2 euro. Është e përballueshme, si mendoni? Është një zgjidhje mirë dhe normalisht pajisja me abonet? Jo, për të respektuar të drejtat ndërkombëtare të rrugëve që ka Evropa dhe bota, tarifa që mund të shkojë sipas jetesës, sipas nivelit të jetesës, sa njëri telefonues çfarë, sa mund ta paguaj. Po s'ka mundësi sa që s'ka makinë. Ai do jetoj do udhëtoj me autobus, me furgon, ai do të çohet bileta. Do të rritet çmimi i oritit, çmimi i sheqerit, çmimi i miellit, ku me çaj jeton ai njeri. Ku ka 4000 lekë të vjetra, ose 400 lekë, bileta autobusi është më 6000, atë ditë që është hap tuneli është bot me tarifë. Nga 5000 lekë, furgoni nga bosh 8000 lekë. Ku dhe morra 3000 lekë shtesë për më shku 8000, taksa paguhet për gjithë njësoj, jo ai që ka makinë, ai që s'ka. Ose një invalid, që mund të një invalid. Me që të shkojë të kurohet ose të marrë mjekimet në Tiranë dhe të bëjnë një paranaliza që ka për të bënë. Po?
do të qohen e të kërkojnë drejtat e veta. Kush do të jetë në pushtet? Si apo i majtë? Shiko, diçka tjetër të pyes, sepse normalisht kur telefonon një kukësian, mund të bëj disa pyetje në këtë situatë. Si e patë atë gjyqin seancën gjyqësore ditën e djeshme, çfarë komendi keni? Për çfarë, më fal, se nuk e dëgjova mirë. Për seancën gjyqësore për personat e arrestuar, si e patë domethënë, cili është komendi juaj? Jo. Edhe tash më fal që po marr kohë, nuk e falë ndjes se telefonat e tjerë. Po pyeson. Po, problemi është se ne nuk jetojmë në Siri, ku është vend lufte, sikur janë regjimet e Bashar al-Assadit, që të bëhat me 1000 polis rrethekimi ose një gjyq, nuk kam zgjidhje për të thënë emër gjyqit. Ato 23 ose 33 persona që janë ka, po se janë dënuar 11 kanë marrë një dënim pak më të rënd akoma se ka dhënë gjykata. Po s'kishte nevojë për shembull me revoltë si të rrethekoj Tiranën me 1000 policë. Sigurisht janë kriminalet e gjithë rrugën ato. Jo, ato kanë dalë për të drejtë. Çdo vend, çdo Greqia ose Italia, është bjerë Greqia shumë herë, janë bjerë dyqane, makina, Italia, po ashtu, ose Serbia, gjithë vendet digjen, ose ka shkatru një kabinë elektrike. Okej, mirë, dakor. Do t'i bëjmë gjanat e realitetin ku jetojmë. Shiko, e fundit fare, domethënë, okej, mora kohë e fundit fare. Ju si kukësian, domethënë, cila është zgjidhja e kësaj situate? Jemi në këtë pikë, domethënë. Zgjidhja e kësaj situate është për gjithë shqiptarët, jeton persona kukëse që është mirë në kulmin e fërkallikut, në kulmin e njerimit të persona kukësit. Do të bëhen me pagesë edhe rrugë të tjera në Shqipëri, pra. Mund ngrihet pastaj një tjetër, kështu që. Po, unë kam një mendim që qeveria ta bëjë këtë, ke pjesa që është e ndërtuar në Milot deri ke Salmana, që është 4 kalim pjesë autostrade, ta provojë, aty ta aplikojë për herë të parë, ta provojë të ku hin gjithë shqiptarët, hin Shkodra, hin Lezhë, hin Miloti, hin Tirana, hin Durrësi, aty ta aplikojë. Do të jenë edhe rrugë të tjera, pak më kështu shtën. Të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën. Po. Sot i bjen te ai filmi që quhet sikur shtegu i dhis e ka vënë të trarin kryeministri. Ku s'ke ku kalon, s'ke vetëm nga qielli ti biesh me helikopter ose për tokë s'ke ku kalon. Okej. Po problemi. Falenderoj për telefonatën, gjithë diskutimin që zhvilluam, të mbajtë pak më gjatë edhe për shkak se prek drejt për drejt kjo situatë e krijuar. Marrim tjetër mendim, urdhëroni. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Përshëndetje, mirëmëngjes. Sot opozita nis mosbindjen civile, bllokohen rrugët kryesore sepse thekson që jemi në këtë situatë ku vetëm kështu mund të reagojmë. Ju si mendoni, bllokimi i rrugëve është, le të themi, një mënyrë drejt proteste? Bllokimi i rrugëve është gjëja më e drejtë që ekziston në shtetin shqiptar. Gjëja më e drejtë. Pse argumentoni kështu? S'ka rrugë tjetër? Po, duhet dalin pleq, gra, burra, fëmijë, djepi. Ju vetë do të dilni ju vetë në këtë lloj proteste sot? Unë vetë jam lartë, por po të jem të në këtë zonë ku jam unë. Ku banoni ju? Ku banoni? Unë jam në Bulqiz. Në Bulqiz? Okej, në Milot më duket se të blokojnë. Do t'i thëmë Lazarat, je Bulqiz, sepse... Për pjesën e veriut, Milot do e blokojnë, kështu që nëse do, me që dashke dalësh, nëse ke mundësi, në Milot do e blokojnë. Unë do t'i thëmë Lazarat, Bulqiz. Lazarat, po pse Bulqiza Lazarat? Po, Lazarat, sepse tuk përdojt këm, tuk përdojt këm, dhe? Lazarat ishte Lazarat, por po është një Lazarat me letra, me dokumentat rregullta që ka Shqipëria. Okej, për t'ju rikthyer temës, të lutem, për t'ju rikthyer temës në një mendim të fundit. Ju thatë që është mënyra drejt bllokimi i rrugëve. Si mendoni, ç'mendim keni atëre për këtë taksën? Duhet të ulet, duhet të ketë negociata, pse erdhëm deri këtu, domethënë, si ke parë gjitha këto zhvillime? Taksat janë taksa, nuk kam asnjë kundërshtim për taksave, vetëm një gjë. Duhet stati ekonomik i popullit shqiptar. Populli shqiptar do të ketë stat ekonomik. Sa pagesë ka punëtori, sa ditë ka një punëtor, veç ilaçeve, veç problemeve që ka një familje. Sa paga ka një familje? Po? A duhet më përsipër paga e një familje, ose stati ekonomik i një familje? Duhet më përsipër, duhet ta dinë shteti sa paguhet, çfarë stati ekonomik ka një familje, çfarë trajtimi një familje? E qartë.
Mirë, pastaj të falenderoj për telefonatën, vjen të marrim tjera mendime, tjera opinione, deri rreth orës 8:30 si çdo ditë jemi së bashku. A është bllokimi i rrugëve mënyra e duhur për të protestuar? Sot do ta nisë opozita këtë mosbindje civile me bllokim rrugësh, policia ka bërtilë qytetarëve që të mos marrin pjesë e cilësuar të paligjshme dhe nuk do ta lejojnë. Shohim se çfarë do të ndodhë. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes edhe nga ime, të gjë shumë mirë. Cili është opinioni juaj? Mirëmëngjes, urime për emisionin. Po, të falenderoj. Opinioni juaj? Lidhur me temën e ditës, opinioni im është ky. Po. Më shkas nga ai gjyqi që u bë dje, dhe nga ai deputeti që ati nuk i thuhet vetëm deputet, vetëm emrin deputet nuk e ka ai Partisë Demokratike, se ai kur i fut ato durët në fyt policit shtetit, çfarë mund pres unë qytetari thjesht në Republikën e Shqipërisë për këtij njeriu. Ky njeri nuk ka dalë shtetit dhe nuk ka pa dritë dhe diell në sy që në të gjithë botën ka tra për të pagu diçka. Por pagesa duhet të jetë pak më e ulët, sepse do të bëhet në të gjithë Shqipërinë. Duhet të marrë shkas ke kjo. Dhe me keqardhje them, nuk është vetëm ai deputeti, por të gjithë ata kanë bërë këdet edhe duhet bëjnë këdet. Unë do t'i bëj thirrje çdo njeriu të ndershëm që i thot vetes shqiptar të dalë të protestojnë dhe jo të për të bë mosbindje civile, për të bë vllavrasje, kuptoj unë të mosbindje civile. Se me çfarë do bëjnë luftë Partia Demokratike aty? Me cilën do bëjnë luftë? Me policin që na mbron neve çdo ditë. Si orburri dhe sjellësh me një policë të shtetit shqiptar, sikur me u sjell me një bari lopësh. Edhe kur ai pretendon, edhe aq më keq, ky deputet ka qenë ministri, më duket se ka qenë ministri i brendshëm. Më duket nuk e di mirë. Ka qenë ministri i brendshëm, se e kuptova për këtë iniciativë. Pra, po më thoni për ta marrë më shkojshëm mendimin që kjo lloj proteste me bllokim rrugësh sipas jush nuk është e duhura. Jo sipas meje, pa 80% e popullit shqiptar, 80% ta them me siguri, edhe ma vjen keq për jo tjetër. Po, e fundit. Nuk e di çfarë kërkon Monika Kryemadhe, më zotri. Mor ky popull shqiptar nuk arrin me e kuptu këtë gru, se çfarë kërkon kjo, çfarë duhet mbrej kjo dhe i vjen shumë keq, i vjen keq për me sa flet aty. Më vjen keq për popullin thot. Aja do të mbrojnë pasurinë e vetë, se ka një pasuri marramense. Po atje do të shkojnë ke pasuria asaj për të ndjetë. Duhet t'jegin e do pasurinë e popullit shqiptar. Duhet të ketë rishikim të tarifave për rrugën e kombit, 2 apo 2.5 euro për banorët e rajonit Kukësit. Do t'ishte e përballueshme sipas jush? Kjo është sipas mendimit tem, pavarësisht se fillojnë në Kukës, sepse kjo do të bëhet në gjithë Shqipërinë, jo vetëm në Kukës. Po tarifa duhet shikohet me thonë drejtën, sa që i ke lartë, i thonë 5 euro. Jo po unë skuptoj dhe në një gjomër burë. Ta që a i thot aty që unë popullit Kukësit edhe bileta nuk do t'i ngrehet. Do me thonë, nuk do t'ngrehet në çmimi. Ta që këta a se kuptojnë, a di që e ka këtu ka një prapavi politike, ka një shtyrje të madhe, nga Monika Kryemadhi, nga Lulzim Basha, nga Sali Berisha kryesorët, ai që ka bërë polici për sytë, si harroj emri se është emën harruaj, është me të vdekmit. Okej, mirë. Si mërë ka bërë polici për sytë, mërë bërë dhe ka polici për sytë. Ara që kam parë pamje dhe kuptojnë gjithë. Të falenderoj për telefonatën. Duhet bëjmë sqarim në fakt, sepse kishte diskutime interesante që të na dëgjojnë edhe banorët e rajonit Kukësit apo edhe të tjerë banorë fakspërinë interesuar. Zoti Elion Braçe, deputeti i Partisë Socialiste, sekretari i Komisionit Ekonomisë, bëri disa propozime gjatë ditës djeshme në fakt që ja tha ministrit Ahmetaj. Mendimi i tij ishte që të përjashtoheshin disa kategori. Së pari thoshte që të përjashtohet nga pagesa kategoria e banorëve të rajonit Kukësit, pra që të mos pagojnë fare, nuk është e thënë që të ketë abonim, po të mos pagojnë fare, paktën sipas zotit Braçe.
po ashtu përjashtohen nga pagesa edhe mjetet e transportit publik dhe një sër kategorish tjerash. Është do gjë në negociata, sepse përveç se diskutojmë edhe temën e ditës, japim edhe informacion lidhje me të se çfarë po ndodh. Qeveria është në negociatën e koncesionarin për të ulur tarifën 2.5 euro aboneja. Kjo mbetet për të parë, por këto ishin propozimet e zotit Braçë, pra që rajoni Kukësit mos paguaj fare, edhe transporti publik, mjetet e transportit publik, autobuza, furgone, tjerë të mos paguajnë se do të rrisin biletën. Se çfarë do të arrihet, këtu jemi për ta mësuar dhe për ta marrë vesh. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Presim tjetër opinion, urdhëroni. Nderuar Zotjani. Mirëmëngjes, dëgjoj shumë mirë. Cili është opinioni juaj? Zotjani, taksat janë shumë të larta. Qeveritarët mendoj se i bajnë llogariat me portofolin e vet, jo me qytetarëve. Të nevojave, të stresave në nevoja. Protestat janë të ligjshme, por në demokraci këto protesta mahamenja se nuk zhvillohen kështu. Ati ku është një vije kuqe dhe ai polici janë djemë tanë, janë bitë tonë, ato mbrojnë të drejtat tona, të shkojsh me një fjalë, të bëjsh luftë me policin, me atë që mbron rendin, që mbron qetësinë, mu më duket absolutisht e pa drejtë. Nuk di kur do të nëvjetësohet populli shqiptar, që të shkojnë e të djegin vilat, apartamentet, gradaqelat, atine që i kanë fitu pa drejtësisht me djersën tonë që i punum 50 vjetë për këtë vend dhe e shkatrun për një kohë shumë të shkurtër, e përveçun dhe e kanë përveçu gjitha vendet turistike që asë një krajlini, asë një mretni nuk e ka bo kështu si që kanë bo kështu. Shumë falemdejt, mos të tha koke dhe falenderoj edhe unë për telefonatën, në të shumë disa komente në rjetet sociale. Aleksandr Nikoli shkruan, jo dhunës, dhuna është e jashtëligjshme, sepse pyetja që drejtojmë që e keni në ekran është kjo prap, edhe për gjithë ata që na dëgjojnë, jo thjesht na shohin, a është bllokimi rrugëve mënyra e duhur për të protestuar. Linë Lese shkruan, përse të vini nuk e bën me pagesë Tiranë, Durrës. Reis thot, mirëmëngjes Sandi, thot, është një gjë normale që dalësh në protestë sepse ky vend po merr dhën tek i madh i vogël, se përndryshe flaka do t'i bjerë këtij populli se dhe gjumin duhet ta paguajmë. Kjo na ka mbetur. Isa Sefolli shkruan, kjo qeveri është e dhunshme, prandaj populli kërkon kundërpërgjigje me dhunë. Presim telefonat në studio. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Okej, do të presim pak çaste që të kemi një tjetër komunikim. Shohim disa komente, të cilat janë të shumta në fakt në lidhje me temën e ditës sotme. Kledja Lloraj shkruan, vetëm forca e popullit e ndalon këtë gjekpirës, hekuri merr drejtim se është i nxehtë, o sot o kur, thot, gjithë bashkuar ta shporim këtë të pashpirt. Kleos, të shporet një orë më parë, kjo kokë, këtë brisk do, para populli të shporim edhe serbin e fundit që ka ngelur në këtë vend. Do të shohim edhe të tjera komente. Nina Golli shkruan, zoti gazetar, thotë, i di që edhe kjo është një nga format e protestës, por megjithatë ai përjashton nga kjo lloj proteste vendin ton. Nuk e di që një media thotë duhet të jetë në shërbim të interesit publik dhe bën të kundërtën me që jetojnë në Greqi, po ju them se këtë lloj protestash janë të zakonshme. Shikoni ore se si po protestojnë në Francë qytetarët dhe mësoni se kur abuzon me qytetarin, kur mundohesh të shkelësh mbi premtimet që ke marrë vot besimin, nuk ngelet gjë tjetër veç protestës. Avdyl Brakçori shkruan, mirëmëngjes, thotë shok këtu në Francë po protestojnë punëtorët e kurudhave që dalin në pension 50 vjeç, që edhe gjyshit e gjyshes i jepen udhëtime falas. Rrogat i kanë disa herë më të mëdha se shqiptarët dhe protestojnë edhe më dhunshëm se shqiptarët. I bëj pyetje vetes shqiptarët çfarë duan të bëjnë. Këto janë disa komente të tjera. Nuk mund të legjitimojmë dhunën në fakt dhe nuk dua që të intimidoj apo le të themi që mendimin të merret për bazë nga çdo person. Unë thjesht ju pyes, në botë kemi parë lloj-lloj protestash dhe thjesht ju pyes, a është kjo mënyra e duhur? Sepse dikush thotë që pse në Shqipëri mos jetë si në botë. Ne në fakt si në botë dhe si në Europë do të arrijmë, por jemi në këtë realitet. Përshëndetje.
Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, të gjej shumë mirë. Cili është opinioni juaj? Opinioni im është por punës jam kuna bllokimit rrugës. Je kundër bllokimit rrugëve, ha? Po. E dyta jam pro banove të Kukësit. Kuna djegjive edhe kuna kosovarëve, çdojnë kosovarët në tokën tonë më bën protest. Çfarë don kosovarët na? Ai është një nga ata që përdor shpesh atë rrugë, edhe i preket interesi. Le ta përdor shpesh të bojnë që doje se kosovarët bolli kemi një muna. Nuk kemi që një muj modër që të paguajnë ata që u takon të protestën me ne, s'lidhi ka kosovarët më bën protestën në Kukës. Ç'a lidhi ka? Okay. Në një kohë që tregtarët e Kukësit e dinë shumë mirë, edhe të hasit, që ku kanë dalë, kanë bo tregtin në Gjakovë, jo kanë përmysh tavalinat poliste e Gjakovës. Shkoni bani tregtin Shqipni, çdo një këtu. Tesh, unë jam kuna kosovarëve, çfarë dojnë kosovarët që protestojnë dhe na? Çfarë kërkojnë? E qartë. Okej, mirë, të falenderojmë. Të falenderojmë për telefonatën. Ky ishte opinioni juaj në lidhje me temën, por edhe me këtë situatë në fakt, sepse vërtet kemi vënë atë temë në ekran, por mund japim mendim për situatën që po kalojmë që prej së shtunës. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Andi. Të përshëndes dhe të gjej shumë mirë. Cili është opinioni juaj? Është kjo mënyrë me bllokimin e rrugëve mënyrë e dur për të protestuar? Jo, ne jemi gati për protest, se na ka vajtur fika atje ku s'mban me Andi. Po unë isha i mendimit që kjo protest të sillesh në Tiranë, se aty është qeveria, nuk është në për rrugë. Ato do bëjnë sejirë në për rrugë tani. Ne s'ka vlerë kjo, domethënë. Ju do të merrni pjesë, domethënë, me shtatë jemi gati për protestuar, do të merrni pjesë të kjo protesta e sotme, të protestat e sotme. Po, unë jemi nga Fieri, ne jemi nisur. Jeni nisur? Po, s'ka vlerë. Për mua s'ka vlerë, vlerë ka në Tiranë. Vlerë ka në Tiranë, e kuptova. Po, vlerë ka në Tiranë, se ti e pe, po, udhëzu potëllësi është fare, ata që s'kishin fakirat e Shqipërisë u dhun edhe u bë terror në Tiranë për të marrë frikë popullit. Po pse? Ku jemi ne në vitet 50? Shiko, me që e nisur në protest, domethënë, çfarë informacioni ke që do të ndodhi, jo nisur te kthesa Çërmës, mos gaboj, edhe pse protestoni eksaktësisht? Në Çermë. Tani e mira është të jetë vetëm ajo që është, vetëm bllokimi që të ndërgjegjësohet ajo politika, po unë them se nuk do bëhet asgjë, nuk do ndërgjegjësohet. Nuk do ndërgjegjësohet. Opozita, me qenë se ne sindikata nuk kemi, opozita duhet të caktoj në një ditë për në Tiranë, aty ka vlerë, nuk ka vlerë në për rrugë, Andi. E qartë. Okej, mirë, një mendim interesant, edhe nga i person që do të protestoj ditën e sotme. Të falenderoj për telefonatën. Bardha Beqiri shkruan, Rama duhet urgjent të rrëzohet nga qeverisja çdo gjë në shkatrim. Odisea Plumbi, qohuni dhe shpëtoni Shqipërinë, uapiu gjakun lidhje me temën e ditës sotme, pra që është bllokimi i rrugëve, mënyrë drejt për protestuar. Arben Duro shkruan, kodi rrugëve dënon bllokimin e rrugëve. Alket Mersinaj, po pse jo, në një farë mënyre duhet, por jo të marrin pjesë partitë politike. Fatbarda Demire shkruan, jo nuk është rruga vetëm për disa. Maksim Melidanaj, absolutisht jo, jam dakord me arrestimin e Salës. Edhe Gzim Amiti ka një tjetër koment, Alma Beluli, jo, s'pak e drejt ka vende tjera për protesta paqësore. Nështë e lezon pak më parë këto komente. Shkëputemi për një hapësirë publicitare, rikthehemi njëherë pas pak, sërish do të vjemi së bashku për të komunikuar në lidhje me temën e ditës. Jemi në këto momente sërish së bashku, do të vjojmë të kemi komunikimin nëpërmjet telefonatave, komenteve në rrjetet sociale, marr një tjetër opinion në këto momente, pyetje drejt për drejt që drejtojmë gjatë ditës sot me është kjo, a ju duket e drejt kjo formë proteste me bllokim të rrugëve? Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe nga ana ime, të dëgjoj shumë mirë, cili është opinioni juaj? Kam disa ditë që ju ndjek. Po. Dhe ju dëgjoj. Tash pak a shumë ti juve si përfaqësues e dini identime. Unë do a them në saktë. Po? Përfaqësues. Këtu në Shqipëri dy rrugë ka. Nësa e shikojmë
neve na kënd vështrimi tonë nga Dropoli. Po? Aktualitetin shqiptar. E para, i keni këtë kryeministër që keni vënd, ose çfarë? Ose për ndryshe pasandaj rruga e dytë është të ikin të gjithë. Se këtu për mendimin tim po instalohet një diktaturë. Taksa, super taksa, e keni po sigurisht Superligë. Po? Po që bëhet të kjo? Unë nuk u marrë vesh njërë. Njerëzit në vëndi që të jenë në opozitat, rinë pas qeveri se pra partë sigur ju bëjnë pëndë, sigur ju bëjnë ajer. Unë nuk u marrë vesh njërë. Mirë, tani ju thatë dy mënyra, do më thënë. Dy mënyra janë, nuk është si punë asaja. Do martohesh, apo s'do martohesh, se rrugë të tretë nuk ku ka. Okej, dy mënyra janë. Ju për çfarë, për këtë mënyrë jeni, do më thënë, si mund zgjidhet kjo situata, apo kanë mënyrë tjetër të mesme, ndoshta Po shikoj, është një diçka tjetër. Se edhe opozita. Për mendimin tim nuk duhet të jetë ky Lulzim Basha në krye. Duhet të jetë një njeri pak më popullor. Po? Që të jetë në të bani populli tamam. Që të di hallet. Të di ku është gjendja e aktualitetit në Shqipëri. Nuk është problemi se në rregull, hiqeni Edi Ramën. Ose mbajeni, apo një gradat, bëni qatë doni. Po puna është, edhe kushdo që të vij, kupton apo jo, një pozit. Duhet të jetë një njeri popullor, duhet të jetë një njeri i shtruar. Vërtet që të fillojnë me bazat e mam të shëndosha, të shikojnë ku janë pensionet, ku janë invalidët, ku janë të arsimi, ku është shëndetësia, ku është fshati, investimet ku duhen. Të shikojnë, a janë të shtrenjta dritat, uji. Dakor, të kuptoj do më thënë. Apo e kam gabim, në qëfëse e kam gabim unë. Jo, është mendimi juaj. Jo, është mendimi juaj, nuk i futem asaj pjesë, gjykoj mendimin tuaj dhe të gjithë secilit. Po, me që kam të vështirë të bëj një pyetje sepse ju thatë që dy mënyra ka, atëre kjo situatë, të paktën le të themi të zgjidhim këtë situatë momentale. Sepse nuk vazhdohet më kështu, nuk vazhdohet. Po, vazhdoni. Jo, kjo situatë momentale, si mund të zgjidhet? Me gjitha këto zhvillimet e ditët fundit. Nuk ka, keqe më kejtë do vej, me kështu nuk bëhet më. Nuk ka zgjidhje, nuk e marrë vesh, nuk e kuptoj të ashti. Se i thoni të ashti, çdo ditë ngrirni çështje në opozitës, a është e drejtë kjo, apo është e drejtë kjo? Është e drejtë taksa, apo është e drejtë protesta? Po protesta. Po edhe protest mos bësh, po çfarë të bëjnë të sëndej? Njësit, po çfarë do të bëjnë? Jo, shiko, alternativat janë, nëse duket e drejtë, mund thuash po domethënë ose analizon. Se çdo pyetje që drejtohet ka minimumi 2 përgjigje, minimumi, po edhe analizë. Po minimumi, po sepse edhe juve më përpara thoni kjo vërtet edhe jashtë shtetit bëjnë protestat. Po me aktualitetin që është Shqipëria, po mos bëjnë protesta, po çfarë të bëjnë pastaj? Nuk e parvesh, nuk mund të japë rrugëzgjidhje. Edi Rama e bën popullin si dele. Atëherë të qetë populli dhe ta heqë Edi Ramën ta bëj përpara si dele, atë po thënda, se nuk bëhet më. Nuk ban më ujë pilafi, zoti përfaqësues, nuk ban më ujë pilafi. Se edhe njerëzit janë shumë të lodhur. Janë shumë të stresuar. Të kuptova. Janë të gjithë të stresuar. Se vjen fundi i muajit nuk u ngelet 100 darkë, drita, ujë, taks, mbi taks, super taks. Që mund të njerëzit, more. E kuptoj. Okej, të falenderoj për telefonatën, një mirë pritur, të roj dhe një të mbarë, do të presim tjera mendime, tjera opinione, vjoni telefononi, sa më shkurë dhe shumë mirë që të marrim shumë opinione, deri rreth orës 8:30, sepse jemi pjesë në fundit të emisionit. Përshëndetje. Andi, përshëndetje. Mirë mëngjes edhe nga Naimet, cili është opinioni juaj? Mirë mëngjes, Andi. Opinionin e kemi të qartë, zoti Andi, po është puna që çdo pasojë ka një shkak. Dhe shkaku këtu në gjithë këtë zallamahicje nga protesta e Kuksit, është direkt Andi është Edi Rama. Qeveria e tija. Po? Ato falje që kërkoi mbas protestës, mbas djegjes, mbas katërrimeve, ato janë për të larë sytë për para popull, por nuk i lanë dot. Kështu që për këtë mosbindjen civile, për protestën me bllokim rrugësh e tjerë, jeni dakord domethënë si e shikoni, e mbështesni? Tani,
kaq për këtë parën, për të dytën, për mosbindjen civile, do të them vetëm i gjepshëm nëse atë që ka mendoj unë, se mos merren të bredhin pas Lul Bashës. Lul Basha do të mbroj veten asetet e tia me pretendimin që të heqi me Tiranë. Okej, do të Tiranën as Lul Basha, as elektorati socialist, po servi dita e votës në kuti. E qartë. Dhe sa më shumë të vazhdojë me protesta, aq më shumë hasmëri krijon tek populli mbar dhe tek deputetët e paqoftë Partisë Socialiste, të cilët e kanë bojkotuar, dhe të Partisë Demokratike dhe populli po kështu do bëj. Okej. Mirë, të përshëndes. Më fal. Po e fundit, lutem. Edhe e fundit. Taksa e kuksit është një dhuratë që ja bën Edi Rama Vučićit, i cili Vučići do marrë para të madhe nga Evropa për autostradën Niš-Kosovë, dhe atë çka mund të merrte Edi Rama ja la peshqesh Vučićit dhe i vuri taksën popullit. Taksa është e rëndë, duhet zbutur. Taksa duhet ketë, po duhet zbutur. Okej, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën, do të shumë disa komente në rrjetet sociale. Dava Prendi shkruan, mirëmëngjes Sandi, thotë rrugët paguhen në gjithë botën, po jo në këtë mënyrë, duhet ishte vendosur një taks më lehtësuese, protesta ishte e ditur që do jenë prezent. Koleva Sjorgo shkruan, Ramën e ka zgjedhur populli me votë dhe vetëm me votë rrezon populli përsëri. Evisa Vako Pilin që shkruan, qytetarët duhet dalin vetë në protest dhe jo me antar apo deputet Partisë Demokratike, sepse ta s'kan punë pasi taksat bien mbi popullin dhe nuk i prek fare ata dhe të ngrihet i gjithë populli pasi shumë të padrejta po ndodhin me ne. Pres një opinion në studio. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, mund të flisni? Përshëndetje. Mirëmëngjes, ju gjej shumë mirë, cili është opinioni juaj? Për temën e sotme. Po, është e drejtë, po duhet di ku janë sindikatat. Se çdo protest që bëhet, futen partit, ndërsa sindikatat ku janë? Po mbledhin gjumë sindikatat. Po? Ndërsa për çështën e rrugës Komit, dakord është, të vihet një tarif, por jo aq sa që ka menduar ata. Shiko, 2 apo 2.5 euro si që po negociohet, do më thënë, është e përballueshme apo është një zgjidhje durë, si mendoni? Te 2 euro po, po jo 5 euro. Okej. Mirë, të falenderoj për telefonatën. Urdhëroni. Marrë tjetër mendim. Përshëndetje. Mirëmëngjes dhe nga na ime, cili është mendim juaj? Faleminderit. Tashi, unë i ndaj protesta e kuksianëve ishte e drejtë. Sepse tarifa që është vendos është shumë e lartë. Edhe ajo duhet që të ketë logjikën ekonomike të zonës aty. Elion Braqa dje e ndëgjova unë. Po, edhe unë e citova në fakt. Shumë e drejtë propozimi i tij, edhe qeveria duhet që t'i ketë parasysh ato. Duhet t'i ketë parasysh. Unë tani ndaj dhunën që u bën atje djegja, ato janë viktimat politikës. Ato kanë qenë të nxitur nga politika, edhe politika sot tallet me to, edhe ato janë në burg, e pësojnë, krijojnë stres e familjes, pra vetëm ka qenë e nxitur nga politika. Ato njerëz kanë qenë të nxitur nga politika. Po? Sepse kuksiant janë jashtëzakonisht mirë, jashtëzakonisht logjikë. Dakord, për atë domethënë. Po për këtë që pritet ndodhi, si e shikoni, mosbindje civile, bllokim rrugësh etj. Domethënë është mënyra e dur sepse nuk ka formë tjetër apo keni një vrejtje për mënyrën e të protestuarit? Jo, faleminderit. Këto vendimet e opozitës për mosbindje civile, këto ne i njohim, opozitën ne njohim ne. Lulizim Bashën, Sali Berishën i njohim. Këto kanë bërë thirrje për luftë, kanë bërë thirrje që populli të rëndej armët.
Kjo është në stilin e tyre, kjo është puna e tyre. Jo të rëmbejnë armët. Tani për t'i cituar drejt, nuk kanë thënë të rëmbejnë armët. Jo, nuk e kom lafin për tani. E kom lafin që kështu kanë thonë para 2-3 vjetë e Sali Berisha. Rëmbeni anë popullit, edhe do më thonë, këto kanë në synimin e tyre, kanë rëmujat, edhe e gjithë problemi është, protestat janë të dobishme, sepse i bëjnë mirë edhe qeverisi. Po, këto nuk e kanë synimin që të komisojnë punë për popullin. Opozita ka hallin e vetë, janë të mbytur në krim, duan që rëmuja edhe të shpëtojnë, të bëjnë gjullëzia, të shpëtojnë drejtësisë për problemet që kanë, pasaj, më falë, më bëni për shqipe shumë. Dje, çfarë tonin deputetet në gjukat ku gjukata më të vendim. Çfarë tonin ato ati? Ato po i bëjnë shumë dam popullit kursit. E kuptova. Edhe ato nuk të papanojnë politikën që të hinë në mes, që problemet e tyre t'i dëmtoj politika. Mirë, të përshëndes për telefonatën, mendimet që ndam së bashku, të presim tjetër komunikim në këtë momente, mirë mëngjes, të urdhoni, sa më shkurt më mirë në fakt, sepse të marrim sa më shumë mendime deri në minutat e fundit. Përshëndetje. Mirë mëngjes, mund të flisni. Mirë mëngjesi. Përshëndetje zonjë dhe nga Naime, cili është opinioni juaj për temën e ditës sotme? Sa për temën e ditës së sotme, dakord me atë protestën, por jo protestët të dhunshme. E dimi që ka varfëri në Shqipëri dhe zoti Edi Rama nuk po jepën më të mundshme për popullin. Por më shumë e kam për zonjën Kryemadhi. Si ka mundësi që një zonjë e presidentit të jetë aq e dhushme, ajo duhet ishte atje në krah të presidentit, të bënte gjëra të tjera më të mira. Jo të japi dhunë, të nxiti shqiptarët. Po nuk e dim ne se sa pasuri ka zonja Monika dhe na bën ne për Budallën sot luftoj për shqiptarët. Po? Okej, mirë. Nuk e ka vendin një zotria, një zonje tjetër në atë parti. Po deshet ishte deputete, deshet ishte kryetare partije. Po nuk e dim ne sa lek ka marrë ajo nga drejtorët e LSI-së që vuri në 2013-ën. Okej. Mirë, të falenderoj për telefonatën, por shia komente në rrjetet sociale edhe në shkruan edhe një kuksian. Mirë Allari, thotë mirë mëngjes të dinëruar gazetar, të përshëndes live nga Kuksi, rrugës për Tiranë, jemi mbi 2000 kuksian, thotë me autobus, makina private, që po vërshojmë drejt Tiranës, nuk ka uragan që në ndalon. Edhe kjo ishte një tjetër koment. Altin Leshi shkruan, dëgjoj disa që janë shumë të kënaqur për taksën, ato të paguajnë sa të kenë qef edhe më shumë. Dake Gjyriku shkruan me mëngjes Sandi, thotë jam kundra bllokimit të rrugëve, taksa në rrugën e Kuksit të shikohet pra të rishikohet. Agim Rëteza shkruan mirë mëngjes, thotë a ka ngritur ndonjë rroga po pension ky kryeministër, po a ka ligje dhe rregulla ky vend, apo ka vetëm për popullin dhe të shtuquajturit të zgjedhurit e popullit të bëjnë çfarë të duan. Këto janë disa komente të tjera. Mirë mëngjes, do të marrim telefonatën në këto momente. Përshëndetje. Mund të flisni, uleni pak zërin e televizorit dhe ju dëgjoj. Presim pak çastet, kemi edhe telefonatën e radhës, sot nisë mosbindje civile e opozitës me blokimin e rrugëve, 4 nyje kryesore në disa zona, në Bradashesh, në Elbasan, në Çerm, në Lushnje, në Milot dhe në Vort. Paktën këto janë ato se çfarë është në gjetdijshme. Të shohim se çfarë do të ndodhë dhe ju pyesim, a është bllokimi i rrugëve në mënyrë të drejtë apo e duhur për të protestuar. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes zonjë, dëgjoj shumë mirë. Cili është opinioni juaj? Opinioni im është për bllokimin e rrugëve, nuk jam as pakën dakord. Nuk je. Secili do shkojnë në hallin e vet, ka punë pa është nisur në atë drejtim, dhe nuk jam dakord sepse flet
i do qefi Lullit dhe Monikës dhe blokoj rrugët. Kur flet Lulli shkatrohet Shqipëria, po kur flet Monika dridhet dhe Amerika. Ajde miru pafshim. Okej, të përshëndes për telefonatën, marrë një tjetër opinion. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Të përshëndes edhe unë, cili është opinioni juaj në lidhje me temën apo me zhvillimet e ditët fundit? Shiko, unë kam të parimin që njeriu, po ju nështrua fatit që ka, do jetoj gjithë jetën si sklav. A i duhet të ngrihet të mbroj të drejtat e veta. Të ndryshe ka fatin e sklavit. Po? Njëra anë. Ana tjetër, me këtë unë justifikoj të tëra protestat, po jo me zjarë, me urën e zjarrit në dorë, sepse urë e zjarrit në dorë është mesjetare. Po? Në Shqipëri kanë humbur sindikatat. Për arsye se ato kanë marrë pronën e bashkimeve profesionale të Kosa Hoxhës, e kanë shitur, e kanë vjedhur dhe tani nuk dëgjohen më. Politika u bën presion mos lëvise të çova në burg për pronën e vjedhur. Kjo është e keqja e politikës sonë. Nuk i zgjidh problemet me gjykat, me prokurori, po problemi shtrohet me u bën presion. Po? Dje doli ministri Ahmetaj. Po, ministri financave, ha? Ministri financave dhe thot që unë 40% të parave të mbledhura i çoj për taksat e saliut, prandaj ju o popull do vazhdoni të paguani, thot. Kujtja thot Arben Ahmetaj edhe kryeministri këto gjëra. I kemi zgjedhur për të kanë emri Parti Socialiste, Parti Sociale. Ore ke dëgjuar në njëherë nga këta njerëz që të thonë, oj qa hën ky milet. Dakor, mirë të falem. Për kundrazi, thonë, çmimi i ujit si në Evropë. Energjia elektrike si në Evropë. Taksa e rrugës si në Evropë. Po asnjëri nuk i shkon mendja thoj, ore këta njerëz, a paguhen si në Evropë që të paguajnë taksat dhe tatimet si në Evropë? E qartë. Okej, mirë, të përshëndes dhe të falenderoj për telefonatën, marrë një tjetër opinion. Urdhëroni. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, nuk po ju dëgjoj. Ja, nuk gjojni, e pa mundur zonjë. Do të pres telefonatën tjetër, e pa mundur, kërkojnë djes, po... Përshëndetje. Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes nga Naime, cili është opinioni juaj? Opinioni im është që nuk duhet të blokojnë rrugët. Sepse... Andi? Të dëgjoj. Të dëgjon? Po. Po, sepse kjo opozitë po ullë vlerat e saj. Po ullë vlerat e saj dhe po ja ngrej qeverisë. Shiko, mos ndoshta do me thënë vërtet, si shtot dhe opozita, kemi arritur në një pikë që vetëm format tilla mund përdoren që qeveria të dëgjojë, të reflektojë, apo? Jo, nuk është puna me këta, se është opozit shumë e dobët, shumë e ullët. Përse duhet ta blokoj rrugën? Ka njerëz hallegjin që do shkojnë në Tiranë për hallë se kanë njerëz në spitale. Për çfarë syje? Neve si popull e shikojmë gjendjen ekonomike që është në Shqipëri. Edhe vendosim neve vetë si popull, jo të na thres Luli dhe Berisha. Ata janë shumë njerëz negativë. Prandaj talen qeverin të punoj. Ata janë xheloz ndaj qeverisë. Ne e dim që ekonomia është shumë e vështirë. Sepse po hasim pasojat e Berishës. Ka 27 vjet Berisha që mbylli fabrika e uzina e të gjitha që janë njerëzit pa punë. Prandaj opozita është një opozitë shumë e dobët dhe është xheloze ndaj kësaj qeverie. Përshëndetje. Mirë, të falenderoj, edhe unë të përshëndes për telefonatën, të presin tjetër mendim. Urdhëroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Andi. Po, përshëndetje zonjë, të dëgjoj shumë mirë, cili është opinioni juaj lidhje me temën e ditës sotme, e kemi në ekran. Po, sa për temën nuk jam dakord fare, se njerëzit janë hallegjin,
do shkojnë në për spitale, kanë punë, do shkojnë punojnë. Po? Nuk jam për këtë që të blokohen rrugët. Nuk jeni për këtë? Sa për taksën e qeverisë, është e lartë edhe 2 euro gjysë është e lartë, për mendimin tim 1 euro, se populli është shumë i varfër. Unë për vete nuk kam makinë, po të kisha, nuk e përballonja dot. A ju thoni që për banorët e rajonit Kukësit jetë 1 euro? Po, 1 euro, se janë shumë të varfër. E kuptoj. Po këto zhvillimet e ditët fundit, si ke parë, i ke parë me shqetësim, mendon se po ndodh diçka? Me shqetësim, Randi, me shqetësim shumë. Jam dakord me shumë parafolës, është katastrofë. Inshallah po na rregullohet në gjë se kështu siç ka nis puna, nuk kemi gjë mbi. E kuptoj. Ditë të mbar inshallah. Okej. Mirë, të falenderoj për telefonatën, do të pres edhe një tjetër. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Të gjej shumë mirë, cili është opinioni juaj? Opinioni im është Alo. Po, ju dëgjoj, mund të vjoni. Opinioni im është opozita jere ka shumë gabim. Pse e ka gabim, sipas jush? Po si nuk e ka gabim opozita, të shidela të futën, unë habitem një si futën gjukata ta. Si lejoj gjukata, si lejoj policia të futën deputetën në gjukatë. Ka liqë në votë kështu që të futën në gjukatë? Del Flamurnoka ka përfyti policin, po birë nëna është naj. Qërë deputete, a qytë djetë deshin të arrestoj. Flamurnoka, si ka policin të përfyti? Po? Okej, të falenderoj për telefonatën, nuk kemi më kohë në këto momente. Ju pyetëm gjatë ditës sot me lidhje me gjitha zhvillimet që a është bllokimi i rrugëve në mënyrë dur për të protestuar, sepse sot nisë mosbindje civile me bllokim rrugësh, edhe gjitha zhvillimet morën mendime edhe për zhvillime tjera gjatë ditëve të fundit, kështu që falenderoj gjithë ata që telefonuan në mbjes emisionit, gjithë ata që na ndoqën, dhe ata që na ndoqën nëpërmjet rrjeteve sociale dhe shkruan komentet e tyre. Shkëputemi këto momente së bashku, keni mundësi të ndiqni pas pak ritransmetimin e gazetave.